Natolaqe qenien si Saigon i vogël në Kalifornin e jugut, ku jeton komuniteti vietnamezo-amerikan, Vivian Lee thot se ka frikë pasi ka parë lajmet mbi sulmet raciste në vend. Jam e shqetësuar për nënën time. Të dhënat e mbledhura nga policia në 6 qytete amerikane tregojnë një rritje prej 164% të sulmeve ndaj asaj pjese të popullatës me origjinë aziatike gjatë tremujorit të parë të këtij viti, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2020. Nuk mendoj se ka ndonjë gjë të re në llojin e racizmit që ka shënjestruar aziatikët e pajisorit. Mendoj se e vetmja gjë që është unike në lidhje me situatën është se mediat kryesorë, komuniteti i zakonshëm tashmë po flet për këtë gjë. Is now talking about it. Qoftë në mediat sociale apo në rrugë, aziatiko-amerikanët po flasin mbi racizmin, ndërsa janë shndruar tashmë në shënjestrat krimit pas vitesh të tëra heshtje relative. Kur isha adoleshent, unë dhe familja ime që jetonim në San Jose në atë kohë, ishim viktima të një pleçkitje në shtëpi. Prindërit e mi nuk donin ta raportonin në polici sepse kishin frikë nga hakmarrja dhe sepse ishin të shqetësuar mbi pengesat gjuhësore. Thien Ho erdhi nga Vietnami në Shtetet e Bashkuara me prindrit e tij me statusin e refugjatit. Aktualisht ai punon si prokuror dhe rrëfen një tjetër arsye se pse raportimet mbi sulmet janë të ulta: mosbesimi tek qeveria. Por tashmë aziatiko-amerikanët po raportojnë incidente racizmi me ritme më të larta. Që nga marsi i vitit 2020, më shumë se 6600 incidente raciste kundër aziatikëve janë raportuar në faqen e internetit ndalë dhunës ndaj aziatikëve të pajisorit, e cila publikon informacione në 12 gjuhë të ndryshme. Jo domosdoshmërisht e dim se ka patur ndonjë rritje, thjesht dim që është qartësisht e përhapur. Shumë aziatiko-amerikan fajsojnë retorikën e ish presidentit Donald Trump mbi COVID-19-ën, to the Chinese virus, lidhur me valen aktuale të akteve raciste. Frika mbi problemet ekonomike, stresi rreth qëndrimit në karantinë për një vit të tërë, gjithaj zëmrim dhe frikë tashmë po u drejtohet aziatikëve. Njerëzit duhet gjenë një kokë turku dhe vitin e kaluar administrata bëri të tillë antarët e komunitetit kinez. Por aziatiko-amerikanët në përgjithësi, të cilët shpesh shihen si një grup monolit, kanë qenë shënjestra të abuzimit në lidhje me pandeminë. Njerëzit përdorin gjykime racor për të na perceptuar dhe pastaj për të bashkëvepruar me ne. Por edhe brenda komuniteteve aziatike ndeshet një lloj gjykimi rreth etnive të tjera. No matter what, there's always going to be. Mendoj se pavarësisht gjithçka, gjithmonë do të jetë ky lloj tensioni që ne nuk i kuptojmë, nuk i duam më shumë sepse nuk i kuptojmë ose janë disi ndryshe. Mendoj se në fund të ditës kemi shumë më tepër gjëra të përbashkëta sesa dallime. Shumë aziatiko-amerikan tashmë gjejnë të përbashkëta me lëvizjen Black Lives Matter. Vivian Lee ka organizuar një tubim mbi drejtsinë racore, gjë që do të ishte e pamundur të ndodhte në Vietnam. It's very hard because the police will come. Do të ishte shumë e vështirë sepse do të vinte policia e do të kërkonte njerëzve të largoheshin. Fakti që jemi në Amerikë na bën të jemi të lirë të bëjmë gjithçka duam. Një miting bajsor do të mbrohej nga policia. Pavarësisht nga frika e sulmeve me bazë racore, Lee thotë se është mirënjohëse për një jetë më të mirë dhe në liri në Shtetet e Bashkuara.